Këdi, a beson ti që unë kur marë makinën e vogël, kam për të bërë disa kilometra lodhë më shumë se sa kur jap kamionit. Ashtu, o? Po. Sepse them në kamion do lodhëm, vjen orari pushimit, unë shtrijem, flej pak edhe rekuperoj, kurse në makinë nuk e kuflejnë. Do me thënë, ne mund të themi pa frikë që kamioni është shtëpia jote e dytë. Po, madje mund të quaj dhe shtëpia parë, sepse shumicën e kohës e kaloj me kamionin se sa me shtëpinë.